Ka sonete para namazet farz të këndis edhe të jacis. Sonete tregull ta nuk ka. Qysh është para drekës ose mas dreke, ose para sabajt, ose mas akshamit, ose mas jacis. Ta para i këndis e para jacis nuk ka. Mirë po nëse falësh në xhami, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë mes dy ezanave, të homë e sezanët e i kametit, mes dy sirjeve ka namaz. Donë ka namaz, fjala është ka namaz në filë. Dërsa si sunete që e arabisht quen ravatib, ose sunete të regullta, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka përmbajt, a nuk i ka lanë pa i falë kur, përvesh në ostem kuptohet, dhe thot janë vetëm 12 ose 10. Për e mëson ka në kush i falë 12 rekate, jashtë farzeve gjatë ditës, i ndërtohet një shtepin gjëvet. Ja, 10 rekate, 10 rekate. Do në 12, nëse i falë 2 para sabajet, 4 para dreke. 2 mas dreke, do në 2 mas akshomit, 2 mas jacis. 10, 2 para sabajet, 2 mas dreke. 2 para dreke, 2 mas dreke, 2 mas akshomit, 2 mas jacis. 2 atë ju në transmitu për e mëson. Mirë po para i këndis, nuk ka sunet të rregullt. Para jacis, nuk ka sunet të rregullt. Para i këndis, ka sunet fort që mund është me falë. Me falë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, kush i falë 4 rekate, para i këndis, Allah më shëroft atë person që i falë 4 rekate, para i këndis. Mirë po këto e në file. Ose në sunetet forta. Jo sunetet të rregullta, që është janë këto 12-tët. A është mirë mi falë të 4 rekate para i këndis. Para i këndis. Argument tjetër për këtë se pejgamberi ka thënë kush i fal 4 para drekës, 4 mas dreke, Allah ja ndalon hyrjen në xhenem. Kështu që 4 mas dreke, 2 janë sunet i rregull, 2 tjera janë sunet i fortë. Domo nuk janë pjesë sunete të rregullta, mirë po kish për lind të madh nëse ju përmbash edhe gjatën jetës i fal. Domo shpërblim është shumë i madh, Allahu ta bën haram për ta ndalon hyrjen në xhenem. E tash këto, dhe thonë që në konë të nëmë bëherën dhe për libra që vazhdojnë me qenë halon, shkruen që dhe thotë 4 para këndis, pëse 4 mas para jacis, nuk e di ku bazonë. Dhe thonë që i logarisen ose i konsiderojnë si sunet të rregullta.